Stërvitja Macedonie e Veriut 2021 organizohet nga qendra euroatlantike e NATO-s për koordinimin e përgjigjes gjatë katastrofave dhe qendra për menaxhimin me kriza. Kjo është stërvitja e parë civile e NATO-s në RMV, e cila për shkak të situatës me pandeminë e COVID-19 zhvillohet në teren dhe në shtab. Skenari për stërvitjen bazohet në operacione urbane të kërkimit dhe shpëtimit, kërkime malore dhe shpëtime, përgjigje ndaj përmbytjeve, incidenteve kimike, biologjike ose radiologjike dhe fushata kundër lajmeve të rreshme. Bëhet e fjalë për aktivitete stërvitore të përmasave të mëdha ngjarje që involvon më shumë se 700 pjesëmarrës nga vendi dhe jashtë, ku përveç Maqedonisë së Veriut marrin pjesë 27 vende. Dhe është stërvitja e parë e NATO-s në vendin tonë këtyre përmasave. Kyçja në stërvitjen e NATO-s paraqet një mundësi të mirë për mbështetje të autoriteteve kombëtare dhe ndërtimin e kapaciteteve përmes përmirësimit të gatishmërisë gjatë katastrofave natyrore dhe katastrofave të shkaktuara nga njeriu, përmirësimi planifikimi, parandalimi dhe përgjigja me çka do të përforcohen kapacitetet kombëtare për të përgjigjur situatave emergjente. Në kuadër të stërvitjes do të organizohet simpozium dyditor shkencor me pjesëmarrje të përfaqësuesve të lartë të NATO-s dhe vendeve anëtare si dhe organizatave ndërkombëtare jo qeveritare.